Ajo që ndodhi në 97 në Shqipëri, kishte lidhje me Kosovën, sepse ka shumë teori, ka dhe teori të tilla që në 97 e kanë inspiruar shërbimet sekrete të huaja, dhe madje ju keni e keni shkruar edhe në libër që ambasadori Yuri Ushakov, ambasadori rus, sot është këshilltari i Putinit, ka insistuar që në atë proklamatën që ju keni nënshkruar të përdorë fjalën mision për misionin Alba. Mision. Jo, nuk është për Albën. Po për kë mision është? Veta, ja shpjegoj. Se pas kanë kuptuar. Jo, nuk e keni. Duhet ta keni të qartë që në atë kohë, mas ngjarjeve në Shqipëri, të shkurtit, mos gaboj 12 shkurt ka qenë i 97-s. Ndodhi ajo që ndodhi, që ishte në faqen e historisë tonë ka qenë një shumë e tërshtueshme, shumë e rëndë, me pasoja shumë të mëdha. Kjo ka ardhur si pasojë shumë elementeve. Në radhë parë kemi fajin vetë. E kishim fajin vetë. E kishim fajin vetë me një lloj keq kuptimi, gjysmë përdorimi politik i fajdeve që krijoi probleme të mëdha te njerëzit, se do humshin lek. Do humshin para njerëzit që kishin kaluar vështirësi të mëdha për t'i kursyer ca para. Dhe në atë kohë erdhi në Vjenë, erdhi Timothy Worth, ka qenë nën sekretari i shtetit. Ndihmës vend sekretari i shtetit. Eksakt. Dhe Amerikan. Dhe me të ulëm në një mëngjes pune, ai dhe ambasadori amerikan në Vjenë, Sam Brown, në OSP në atë kohë, unë dhe Treton Sheu. Ju katër. Ne të katër mëngjes pune 2 orë. Wow. Në këtë 2 orësh, ky Timothy Worth e pyeste Shehun, po kjo si mund ndodhi, po si ndodhi kjo, po si kur ndodhi kjo, po si kur ndodhi ajo, po si kur ndodhi kjo. Dhe në fund unë nuk përpiqja në postin ambasadori nuk mund të ndërhysh shpesh, sepse është zëvendës kryeministri dhe ministri i jashtëm, as ambasadori amerikan atje nuk ndërhynte tek ai. Dhe në fund përpoqet jap një si punë shenjë, kështu që jo që i kemi mirë punët, jo e kemi zgjidhur këtë punë, jo për këtë nuk ka problem, jo për këtë. Sepse ai bëri një pyetje dhe tha, po sikur të dalin njerëzit në rrugë, çfarë do bëni ju? Dhe Sheu përpoq të justifikonte që zor se do të na dalin njerëzit në rrugë, se Ministria e Drejtësisë po punon për këtë punë, janë marca masa, komisioni parlamentar flet për këtë, për atë, pra qëndrimet politikani. Kuptohet që si politikan në linjën politike të partisë që përfaqësonte, nuk mund të them ishte gabim, por nuk mund të them që ishte korrekte. Janë të dyja si ta gjesh ekuilibrin. Dhe mbas takimit më tha, pse çka kishte që nuk shkonte çka pate që diçka reagove. Derisa ai të pyeti, po sikur të dalin njerëz në rrugë, thash, ai e di se në çfarë date do dalin. Sa e bukur kjo. Timothy Worth. Dhe pasaj presidenti nuk e takoi atë. Nuk e takoi. Qa ishte kjo? Kishte ndodhur dhe një diçka që ishte refuzuar një herë 2 vjet përpara me një ngjarje që ndodhi në Peshkëpi. Në Gjirokastë, ku një komando sulmoi Partinë Ushtarake. Eksakt, tentoi të hynte në Shqipëri. Jo tentoi hyri. Jo për komandon, donte të vinte edhe ky, Timothy Worth Shqipëri dhe donte të vinte Timothy Worth në atë kohë. 94. Dhe sigur pati reagim qeveria nuk e donte, nuk donte që të vinte, nuk donte. Ka pas atë. Dhe pastaj ka pas një problem, pastaj ishte 96. 97 nuk e pranoi. 96. 96 nuk e priti presidenti Berisha. Nuk erdhi u taku në Vjenë me Worthin. Po pra, pastaj ai erdhi këtu. Erdhi këtu, pastaj më mbrapa unë nuk e di se isha atje, u taku, me cilë u taku. Te the si diplomat. Nuk e di. Se ti e di shumë mirë këtë. Por ai erdhi në Vjenë, unë di atë që kam qenë unë prezent. Jo, ti atë që ishe ti prezenti, po ti di edhe këtë tjetër, derisa të tha ai që po sikur populli dalin në rrugë, populli do dalin në rrugë. Ai e di që populli do dalin në rrugë. Me sa duket e di se në çfarë datë do dalin. E bukur fare. Domethënë ka lidhje 97 me Kosovën? Unë mendoj që është lidhje shumë dimensionale. Në radhë parë, si e kam analizuar, si e kam studiuar këtë çështje, në radhë parë ka lidhje që nëse do ndodhi diçka më serioze në Kosovë, në atë kohë sa kishte filluar shenja e parë në 97-ën e UÇK-s, daljes të grupeve Demjashari, grupe të vogla ishin atëherë, po që nuk sulmonin aspekte civile
po se në komandë policie sërbe. Kishin fillu me dalë këto në arenë. Dhe në qoftë se do të kishte një ndërmarrje më të madhe ndaj Kosovës, do duhet që zëri Shqipërisë të ulet një herë. Mos flasim më. Një element, mendoj unë. Elementi i dytë është një lidhje midis veriut dhe jugut tonë, gjeografikisht. Interesante që kishte një zë të dobët Shqipëria, ishte e dobët në marrëdhëniet e saj me botën e jashtme, që ajo që po përgatitesh të ndodhte në Shqipëri nuk ishte se u bë shtyp një sust. Kishte disa kohë që po përzieshin uerat. Pra nuk ndodhi me një herë. Pastaj po bëhesh gati një turbullinë në Kosovë, për çka unë personalisht kisha lajmëruar me vite me radhë, që këtu do të shpërthej nëse nuk merren masa. Kë kishit lajmëruar? Të gjithë institucionet ndërkombëtare ku unë bëja pjesë dhe këtu. Po fjalimet që maja atje i dërgoja gjitha këtu dhe s'kisha asnjë reagim, jo, që ke gabim, ishte korrekt. Po kisha sensibilizuar që këtu do shpërthej. Ju lutem shumë, dhe pastaj kur shpërtheu, një nga ambasadorët e mondeve mike që kemi ne, po pinim kafe edhe më tha, në të gjitha rastet që e ngrije këtë problem, ne mendonim e ngren Shqipëria se ka interesa për Kosovën. Janë shqiptar, ka interes jetik, ka kështë, ka atë. Po ky ambasadori shqiptar, ky kolegu jon, ky miku jon, ky e egzageron me sa duket. Me sa duket? Sa duket e egzageron pak. Nuk ishte kriju bindja që po maisit keq situata aty. Megjithëse që kishin ardhur disa ushtarak nga Kosova dhe nga Beogradi, si koloneli suedez Torsten Petre që kanë hollësisht në libër, që kishte vërë alarm, që këtu do të hyjë OKB-ja, do të hyjë dhe me ushtarakisë sepse situata shumë keq. Dhe përveç kësaj ishte edhe një lidhje që ekziston një lloj frike që ne mund të kishim një mbrojtje nga Turqia. Për arsyet që dihen në interesat gjeostrategjike, deklaratën e fortë. Eksakt, kishte një lloj. Pra, veriu jugu kishin frikë nga lindja, që në atë kohë do vinte në Turqia. Dhe të gjitha këto elementë së bashku, plus majisin e situatës atje, plus sensibilizimin e Shqipërisë, bëri që hapja ajo që ndodh në Shqipëri nuk mund mos kishte lidhje me tërë këto elementë nga pak. Cili ishte faktori kryesor që mund të ketë ndiku, a ishte kjo, a ishte ajo, është e vështirë të thuash që ishte kjo, se mund të bësh gabim, mund të spekulosh. Po këto duhen parë të gjitha të harmonizuara në formë tillë që të dalësh në konkluzionin më realist të situatës. Ky Yuri Ushakov se tani ju më pyetët, në atë kohë, mas ngjarjeve që ndodhin në Shqipëri, OSBE vendosi të dërgojë një mision këtu, hapi një zyrë. Ai që misioni OSBE-s, këtu ishte fjalën. Kemi pasaj Vranitski e tjerë. Eksakt. Dhe u kujtova se edhe misioni Alba, se në zhargonin ton gazetariesë që misioni Alba. Ja. Dhe kemi bërë debate rreth një muaj, debate për të miratuar në OSBE mandatin e atij misioni dhe pika kryesore që unë kundërshtoja me Ushakovin. Kemi qenë kolegë, kemi marrë dreka bashkë. Ke ngrënë drekë? Po. Të sot është këshilltari Putinit? Numri 1 i politikës jashtme. Numri 1. Po. Ai është këshilltari politikës jashtme. Edhe debatet të mëdha me të dhe me zvendësin e tij ishte përsëri dhe ai ambasador sot është zëvendës sekretar përgjithshëm i OKB-s, që ne nuk pranojmë mision. Deri aty sa nuk do ketë mandat, unë do vej vetëm. Ai. Unë do vej vetëm. Mos insistoni kot. Pse? Lexuesi nuk e kupton mirë, sepse ato që s'merren me këtë punë ndoshta kanë pak vështirë. Mision diplomatik do të thotë mision i përhershëm diplomatik. Siç janë ambasadat. Fiks. Dhe ky insistonte të përdorësh fjalën mision për të thënë përhershmërinë e qëndrimit të misionit atje. Unë insistoja prezencë sot që kur të rregullohen disa punë, tiki të mbyllet. Prezencë, sot është prezent, nesër nuk je prezent. Për një arsye një. Ne themi ne prezenca. Prezenca, pra dhe quhet prezenca, nga ajo kohë. Nga ajo prezenca ose bëj. Thosha, është i vetmi rast. Në mbledhje thosha, "Ore, pse i quajnë prezencë këta? Nuk e quajnë ambasadë", thosha unë. Se është diçka që nuk e justifikimi juridik i kësaj pune është se OSBE nuk ka personalitet juridik. Nuk është organizatë ndërkombëtare me kartë, si karta OKB-s, si statuti i Agjencisë Botërore, si statuti i UNIDOS, nuk ka një kartë diplomatike. Dhe këtu tentohesh në atë kohë që dërgimi hapja kësaj zyre
të kishte jo vetëm përmes fjalës mision, kishte karakter të përhershëm, po të kishte edhe karakter diplomatik. Fjala mision. Qartë. Kurse unë insistoja prezencë sepse nuk është e domosdoshme, nuk mund të jepet çdo organizatë që vjen në një vend status diplomatik, sepse OSBE vetë nuk ka status diplomatik se s'ka kartë. Zoti ambasador, ju përmendët ambasadorin Sam Brown në Vjenë dhe në libër ju keni shkruar edhe për një moment shumë delikat, edhe një përplasje me presidentin Sali Berisha në vitin 97, kur ambasadori amerikan tha që ai duhet të jepte dorëheqjen. Tani mund ta tregoni këtë? Kështu ka ndodhur, ai Sam Browni në atë kohë, edhe rreshtimi i shteteve në tavolinën e organizatës është Shqipëria, Gjermania, Amerika, se është alfabeti francez. Prej Shqipërisë prej as. Prej as. Albania. Albani, Almanj, Amerikë. Jo në anglisht? Jo në anglisht. Është vendosur që në 72-shin që kjo organizatë rreshtimi do të bëjë sipas alfabetit francez. Po mirë, po të isha anglisht. Pra unë kisha në mes vetëm ambasadorin e Gjermanisë. Po? Edhe ky Sam Browni mbajti një fjalë, mas asaj që ndodhi, ndër tjera tha që me këto që po ndodh në Shqipëri, tha presidenti i Republikës tha do të ishte mirë të largohej se nuk është më faktor uniteti. Ajo që ndodhi. Qartë. Dhe unë nuk reagova atë ditë, por në mbledhjen pasuese reagova. Majta një fjalë të kujdesshme, pa acaru askënd. Një fjalë diplomatikisht kujdesshme, me mesazhet e duhura që ne do t'i bëjmë punët nga dalë, e kuptojmë situatën si është, duhet keni besim, se një shtet që kalon një turbulli të tillë do ca kohë që të marrë veten, dhe e mbylla me një bashkëpunim me ju, sa më ngushtë të bashkëpunoj, me gjithë juve, aq më mirë do jetë për ne, do jetë për organizatës, ne jemi antarë se organizate, dhe e mbylla dhe mas meje me këtë fjalim të rrumullakosur shumë të kujdesshëm. Sam Browni më shkruajti një letër dhe më dha ambasadori gjerman, tha ishte një performancë jashtëzakonshme diplomatike që bën. Mas 2 ditësh, ish presidenti Berisha, i cili më kishte thënë të bëja një fjalim krejt ndryshe. Jo, na shpjego këtë, si të kishe thënë? Bëj një fjalim kështu si po ta çojon, si ta them. Po ju çfarë i thënë? Unë i thash se kam vështirë ta bëj këtë fjalim sepse kjo, po ta lexoj këtë fjalim, i bën dëm vendit tim, ju bën juve dëm si president dhe bën dëm edhe mua si ambasador këtu. Tani zakonisht Berisha jepte urdhër atëherë si komandant. Në atë kohë jepte urdhër sepse situata ishte shumë e ndërlikuar në Shqipëri. Ai situata ishte tensionuar me ajo që ndodhi, me zgjedhjet apo mos zgjedhjet përsëri. Unë i thash nuk e bëj dot këtë punë, po bëjem, tha, më dha urdhër, bëje, tha. Edhe unë nuk e bëra. Do ai dha urdhër. Më dha urdhër të bëj fjalimin që ta kam thënë, si e kemi thënë ne. Tani e mendova në ato momente që ai mund të shkarkonte, mund të ishte nga puna? E mendova. E mendova, por pas 2 ditësh, vet ish presidenti Berisha mori telefonin dhe tha shumë mirë bëre që fjalimin që ke lexuar. E kishin njoftu. Kisha marrë. Është vërtet, kështu është. Mori telefonin dhe tha, e kuptoj, tha, shumë mirë bëre që Po mi, po Ministria e Jashtme çfarë thoshte? Ministria e Jashtme thoshte që bisedoni me presidentin.